relaksin dhe energjin pozitive. Thashtë edhe kemi shumë sportistë të mirë këto në Kosovë, prandaj edhe duhet thjesht t'i motivojmë edhe t'i shtyjmë përpara. Zoti Rama, të drejtohemi te një pyetje tjetër ku ju keni thënë se nuk jeni antar i LDK-s, jeni apolitik. Mm-hmm. Me gjithë këtë karrierë profesionale gjithandej nëpër botë, pse vendoset të sfidoheni në garë për Prishtinën, në një garë politike në fakt? Vetëm pse doni Prishtinën apo cila mund të jetë arsyeja? Po shiqo, kjo ftesa që më ka bërë nga doktor Lumir Abdiqiku, më thonë, lideri kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, ka qenë një pikë në jetën time, ashtu ku unë moralisht nuk kam ujtë me thonë jo. Tash mundesh ndoshta me ndërlidh këta me kohën e luftës tonë, kur populli ynë ka qenë në një rrezikshmëri shumë të madhe dhe kur ju është bë ftesa shumë trive për me ardhë me shliru Kosovën për një të keqje të madhe. Më thonë, e shoh një ngjashmëri ose mënyra ndoshta që mundesh me kuptu mas leti është ajo, që kur të bëhet thirrja për me ardhë për një çështje shumë të madhe, që është me ndryshu jetën e popullit ton, jetën e qytetarit për të mirë, edhe e din që ti je ai që mundet me bë, më thonë, unë kam ardhë dhe kam pyet Lumirin, a ke dikën tjetër, çka nëse unë thom jo, a ke opcionin tjetër? Edhe kur kam kuptu që po, që faktikisht jam unë ai që mundem me bë këtë gjë, edhe për atë arsye, në aspektin moral, nuk kam ujtë me i thonë jo. Të ndërlidhë masan edhe për me këtë pjesën tjetër, ku si ri, si 16 vjeqar, kur kam shku në Londër, edhe kur më kanë pytë për nga je, i kom thonë prej Prishtinës. Më thonë, po ku është Prishtina? Po Prishtina është në Kosovë. E ku është Kosova? Edhe unë tash, në të dytën atërë në kemi qenë pjesë e Jugoslavisë, po më vikinati me thonë edhe i thash, Kosova në Shqipëri. Mirë, po momentin kërë kanë thonë, po ku është Shqipëria? Se nuk din të kërkush atërë asë për Shqipëri. Në atërë kam di vetën moralisht shumë tullt, më thonë, që marë parasysh, pse unë jam dikush për një vendi që se një askush. Më thonë edhe niveli moralit, niveli konfidences në vetë vetën ka qenë aq i ullët, më ka duk vetja që jam pa identitet. Mm-hmm. Edhe pre asoj kohë, ja kam dhonë vetës atë menë,